Konvikti i shkollës së mesme profesionale Kolin Gjoka në Lezhë, dëmtuar nga tërmeti i 26 nëntorit 2019, po shkon drejt përfundimit të punimeve. Brenda muajit mars të këtij viti, nxënësit konviktor të kësaj shkolle pritet të akomodohen në mjediset e reja që po ndërtohen sipas teknologjive më të avancuara bashkohore. Vlera e këtij projekti shkon në 150 milion lekë. Autoriteti kontraktor, Bashkia Lezhë, po ndjek nga afër ecurinë e punimeve për të garantuar kushte sa më të mira shërbimi e akomodimit të konviktorëve dhe fëmijëve të kopshtëve. Përfaqësuesi i firmës zbatuese të projektit, inxhinier Leonard Ndoci, flet më në detaj për punën që po bëhet dhe kapacitetet akomoduese të objektit. Është një investim i Bashkisë Lezhë. Objekti ka një standard shumë bashkohor, duke përfshirë sistemin kapot, i cili normalisht dihet eficienta e saj, që është një objekt i ngrohtë në dimër dhe i freskët në verë. Kemi sistemin e ngrohjes që kemi me radiator dhe me kaldaj, kemi sistemin e mbrojtjes ndaj zjarrit, kemi sistemin e sigurisë, e cila përfshin si pjesën e emergjencës, të djalëve të emergjencës, të dritave të emergjencës, por edhe pjesën e kamerave. Për sa i përket anës funksionale, objekti është 4 katë dhe 2 katët e parë janë katë shërbimi, 2 katët sipër janë pjesa e akomodimit. Në total, këtu kemi një akomodim për 100 persona. Mendojmë që nga marsi do kemi mbaru të gjitha punimet. Ndërkohë, drejtori shkollës së mesme profesionale Kolin Gjoka, bardh dhe Gjonaj dhe nxënës konviktor të kësaj shkolle shprehin vlerësim për interesimin e treguar nga Bashkia Lezhë. Si që shikoni, konvikti i shkollës së mesme profesionale Kolin Gjoka është drejt përfundimit, po punohet me standardet më të larta dhe për këtë sinqerisht falenderojmë kryetarin e Bashkisë Lezhë, zotin Pierin Dreu, qeverinë shqiptare. Konvikti përfundon së shpejti dhe 35 konviktor dhe konviktore që aktualisht bashkia i ka sistemuar në një godinë tjetër të marrë me qera, do të zhvendosen këtu. Jam nxënëse në shkollën profesionale Kolin Gjoka, gjithashtu konviktore. Kam qenë në konvikt në këtë godinë që ka qenë një godinë me kushte të vështira, por e ka dëmtuar tërmeti dhe tani po ndërtohet një godinë e re siç po e shikoni, me standarde bashkohore për të cilin falenderojmë zotin Pierin Dreu dhe Bashkinë Lezhë. Jam konviktor dhe nxënës së gjithashtu shkollës profesionale Kolin Gjoka Lezhë. Kam qenë konviktore kësaj godine të vjetër. Atëherë doja të falenderoja bashkinë dhe kryetarin e bashkisë Pierin Dreu, që është duke na është interesuar për të na rregulluar këtë konviktori me standarde bashkohore. Ndërtimi i konviktit të ri, ashtu dhe i pallateve të reja të banimit për familjet e Lezhës që shtëpit u dëmtuan nga tërmeti i 26 nëntorit, flet qartë për angazhimin serios të gjithë strukturave të Bashkisë Lezhë për të sistemuar ato në godina e apartamente të reja banimi shumë herë më të forta, më komode e më spacioze se që kishin më parë.